Ju përshëndes të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë hapësirë informative të orës 14. Në fakt, e gjithë kjo javë për ortodoksët në të gjithë botën ka qenë e shenjtë dhe unë do të kem kënaqësinë që pikërisht në këtë hapësirë të të ftuarit të ditës të kem në studio At Ilia Mazniku, i cili do të na tregojë edhe më shumë detaje se si festohet Pashka. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm dhe gëzuar. Gëzuar edhe juve. Së pari, për para se të shkojmë të kërritet edhe simbolika e Pashkës ortodokse, qëfar është Pashka në vetë vete, qëfar simbolizon ajo, qëfar do të thot Pashkë? Fjalla Pashkë vjen nga ebrejshtë dhe thot kalim. Faktikisht, origjina e ka qenë historinë e popullit të lashtë të Izraelit, dhe përkon me ngjarjen kur Zoti me fuqinë e tij, domethënë të madhe, e shpëtoi nëpërmjet profetit Mojsi, popullin Izrael që kishte 400 vjet në robëri në Egjipt. Dhe natën që do dilni, Zoti porositi që Mojsiu të thërrte qengjin e Pashkës, dhe me gjakun e qengjit e porositi që gjithë izraelitët të lyenin portat e tyre me qëllim kur të vinte ëngjëlli i vdekjes, mos të prekte shtëpitë e izraelitëve. Dhe vërtet natën e Pashkës, kur erdhi ëngjëlli i vdekjes dhe i pa ato portat e izraelitëve të lyera me gjak, nuk i prekur dhe shkoi në shtëpitë e Egjiptas dhe vrau gjithë fëmijët e paralindur të Egjiptit. Dhe në këtë natë pra, faraoni urdhëroi që populli Izraelit të dali nga robëria e Egjiptit dhe kështu populli i drejtuar nga Mojsiu u nis dhe kaloi drejt detin e kuq. Pikërisht kjo e kremte, quhet e kremte e Pashkës, pikërisht në të kremten e Pashkës, Isu Krishti kreu flijimin e ti, sakrificën e ti sublime, vetë sakrifikimin e ti në kryq, dhe ditën e tretë pastaj, si që ishte parathën nga gjithë profetet, për para Isu Krishtit, a ju njallë për së vdekurështë. Pra në thelbë kjo është e gjithë e kremtja e Pashkës. Atë, ne quajmë fest, por referuar asaj qëfar ju theksuat mësi, për që është sakrifica njërzit mblidhen për të kujtuar vuajtjet edhe përbaltjen edhe vdekin e Isu Krishtit. Dhe në këtë kuadër, quhet vërtet fest Pashka? Pashka është shumë më tepër se sa një fest. Në adhurimin ortodoks quhet panairi i panaireve, e kremtja e të kremteve. Sepse vërtet ne gëzohemi për Krishtlindje, për ardhen në botë të Emanuelit, të birit të Perëndis, por në qoftë se Isu Krishti nuk do ishte kryzuar dhe ngjallur për së vdekurës, atëre asnjë shenjë gëzimi nuk do kishte as për judejt, as për gjithë kombet e botës, pra nuk do kishte ardhur shpëtimi në botë. Por pikërisht për shkak të pranimit që a i bëri për të vetë flijuar në kryq, me vdekje të tmerrshme, pra në kryq, me mundime, pra ndaj dhe triumfi që a i realizoi pra me ngjallën e tij të triditshme, solli shpëtimin e botës. Sepse gjaku i tij që a i derdhi në kryq u bë blatim, flijimi, aromë e mirë, e këndshme për Perëndin, për të shlyer mëkatin e botës, që nga Adami e deri tek njeriu i fundit, dhe kështu pra duke u ndjerë mëkati i botës, njeriu u pajtua përsëri me Perëndin. Isu Krishti mbas i predikoi edhe të vdekurve për 3 ditë pra që ndeti në varr, i predikoi të vdekurve ditën e tretë, ai u ngjall së vdekurës dhe me këtë përfundimisht ai shkatroi pushtetin e vdekjes, pushtetin e hadhjes të Satanait dhe të mbretërisë së tij dhe hapi portat e parajsës, të cilat ishin të mbyllura qysh kur Adami dhe Eva mëkatuan në kopshin e parajsës. Dhe kështu pra neve prandaj dhe e kremtojmë, pra e parapërgatisim një herë veten me javët e kreshme, që kemi 6 javë kreshëm para javës madhe, pas e fillojmë dhe kujtojmë gjatë gjithë javës madhe, hap mbas hapi, shkallë mbas shkallë, kujtojmë të gjitha ato që Isu Krishti bëri për shpëtimin tonë, se si erdhi në Jeruzalem, se si hyri në Jeruzalem, se si u prit me broritë nga gjithë populli, Osana biri Davidit, se si pastaj ditë në hënë të madhe kisha kujtonë Josifin e tërlumur të dhjatës vjetër të birin e Jakovit, i cili edhe ai u keqtrajtua nga vlezit, edhe ai u rrah nga vlezit, edhe ai u shit si sklav nga vlezit për 30 moneda, por gjithë kjo fatkesi e tragjedi për të u kthye në bekim nga ana e Perëndis, sepse ai në një moment caktuar ai bëhet shpëtimtari i jetës së tij, i popullit të Egjiptit, madje edhe i familjes së Jakovit, të cilët detyruan që lan tokën e Kananit dhe erdhën në Egjipt dhe shpëtuan nga zia e madhe bukës që përfshiu gjithë botën atëhershme. Pra, Josifin e shikojmë si një tip të Krishtit që pëson për vlezit e tij, për popullin e tij.
Teksa ju bët edhe një historik të domethënies pikërisht të Pashkës së gjithë kësaj situate ju thatë se nuk është thjesht edhe vetëm një festë. Natyrshëm lind pyetja, atëherë pse është kaj shumë rëndësishme Pashka, madje ka nga ata që e cilësojnë edhe më të madhe dhe më të rëndësishme se Krishtlindja? Është realisht edhe më e madhe se Krishtlindja. Thash edhe e preka dhe pak më parë, nëse në Krishtlindjen e gëzohemi se erdhi në botë shpëtimtari, pra biri i Perëndis. Në qovë se nuk do ishte finalizuar ardhja e ti në botë me triumfin e ti, pra me pësimin shpëtimtar vuajti në kryq, pra 6 orë agoninë e ti në kryq, dhe në gjallën e ti të dritditshme, atëherë nuk do kështë ndodhur asgjë në botë, jeta do kështë vazhduar siç edhe 2000 vjet më përpara, në asnjë lloj ndryshimi, por për shkak se ai arriti që duroi vdekjen e dhimbshme në kryq nga dashuria e madhe që kishte për njerëzit, dhe ai arriti që të triumfoj pra edhe mbi vdekjen, sepse vdekja nuk ishte pushtet ta mbante më atë, sepse ai ishte i pastri, i drejti, i shenjti, i Perëndis, i bekuar i Perëndis. Dhe ditën e tretë, kur ai u ngjall për së vdekurish, ai ngjalli edhe të gjithë njerëzit që nga Adami, e të gjithë njerëzit edhe i çoi në mbretërinë e qijeve. Pra ne themi që është e kremtja e të kremteve, është festa e të gjithë festave, është panairi i të gjithë panairëve. Dhe prandaj ne ortodoksët që pretendojmë që kemi besimin e vërtetë, jap një rëndësi kaq të madhe të kremtes së Pashkës, të kremtes së ngjalljes së shpëtimtarit ton Jezu Krisht. Por atë a është simbolika e ringjalljes, ajo më e forta që e mbruan besimin tek Zoti? Patjetër. Nëse të krishterët nuk do të besonin tek ngjallja, atëherë çdo gjë që ka kon besim të krishterë del i kot. Kështu e citon edhe Shën Pavli në letrën e tij, nëse Krishti nuk ngjall për së vdekur, atëherë besimi është i kot. Dhe kjo i fton të krishterët të durojnë në vuajtje, në prova, në tundime, në sëmundje, në kalvare, me shpresën që një ditë Perëndia do t'i shpërblej mundimet edhe vuajtjet e tyre. Ajo që ndodh me njerëz që nuk besojnë tek pësimi i Krishtit dhe tek ngjallja e tij, është pastaj që njerëzit i kthehen zakonit të vjetër, i kthehen zakonit të vetgjyqësisë, që sa herë që psojnë diçka, kërkojnë ta hakmerren dhe t'ia kthejnë me të njëjtën monedhë, sy për sy dhe dhëmë për dhëmë, siç ka qenë ligji i vjetër. Kurse ne që besojmë te Krishti, ecim edhe në porosinë që na dha Zoti, që kur të godasin një faqe, të kthejmë faqen tjetër. Pikërisht në si në të gjitha gjërat që Jezu Krishti tha dhe bëri, pra jo vetëm i tha, pra nuk ishte vetëm mësues, por dhe i bëri dhe zbatoi në jetën e tij të gjitha ato çfarë ai predikoi dhe vërtet kur ata e vënë në kryq, ai tha ato fjalët e mrekullueshme, fali o atë se nuk din çfarë bëjnë. Dhe a ishte kjo prova që kërkuan njerëzit, që kërkoi njerëzimi? Ngjallja e tij po, ishte pikërisht ajo prova që mësimi i tij nuk ishte i kot. Dhe kjo i frymëzoi nxënësit e tij të trembur për vdekje nga frika e vdekjes, sepse ashtu siç kapën mësuesin, do kapnin dhe ata, dhe ata ishin të trembur, të mbledhur së bashku atje në dhomë, por Zoti u shfaq midis tyre dhe i tha, mos keni frikë, paqtim mbi juve, jam unë i ngjallur për së vdekurësh, unë e munda vdekje, unë e munda botën, erni dhe më prekni madje, dhe ata për të vërtetuar që ai ishte, nuk ishte fantazëm, po ishte vërtet Krishti i ngjallur me mish edhe me eshtra, i dhanë për të ngrënë, thot, ungjilli peshk dhe mjalt, dhe ai hëngri, thot, ata u gëzuan shumë që panë Zotin e ngjallur. U rivërtetua, si pas ungjillit, po të lexojmë të gjitha fragmentet e ungjillit, për 12 herë me radhë, dhe era fundit ishte kur gjithë dishepujt ishin të gjithë së bashku, në malin e ullimve, së bashku me mësuesin e tyre, dhe ai dha porositë shpëtimtare, që i tha shkoni predikoni gjithë botën ungjillin, ata që të besojnë, ti pagëzoni emërtati birit shpirit shenjtë, dhe ndërkohë që ai fliste, u mor nga ëngjët me një re dhe ungjit në qiell, dhe dy burra që ndruan midis tyre dhe i than me rroba të bardhë që ishin pikërisht ëngjët e Perëndis, tha burra Galileas, se i mbani syt nga qielli, ky Jezu kështu si u mor nga mesi juaj, kështu do të thehet përsëri në mesin tuaj. Dhe Zoti i porositi që mos largoheshin nga Jeruzalemi pa marrë shpirtin e shenjtë dhe pastaj të shkonin predikonin këtë ungjill, ungjillin e Krishtit, ta predikonin mbar botën. Dhe kjo u bë pikërisht nga këta nxënës të trembur, u bë pikërisht nga këta nxënës që ishin të pashkolluar, që ishin të pamësuar në universitetet e kohës, por nga peshkatarë të paditur u bën peshkatarë të kombeve dhe kapën rrjetën besimit të gjithë botën dhe e kthyen dhe konvertuan në fen e re, pra në fen e krishterë, me një çmim që kuptohet që ishte çmim një lloj si ai që pagoi Zoti, edhe ata e mbaruan jetën në mënyrë martirike. Dhe në kushtet ku jemi, a mund të themi se është rikthyer shpresa tek besimi, a vijnë njerëzit në shtëpinë e Zotit? Po, është e vërtetë. Njerëzit kanë filluar të kthehen, të vinë. Le të themi që kjo nuk është një diçka që ndodh
le të themi me terma kështu me përqindje, pra kaq përqind vijnë, kaq shumë, kaq me numra njërën tjetrën, por ndodh në mënyrë konstante, në mënyrë të vazhdueshme, në kish mund të gjesh të gjitha moshat. Që nga moshat e vjetra që kanë përjetuar më parë besimin para 67-s, ke moshat e mesme, ke edhe moshat e reja, të cilat janë gjithmonë në kërkim të së vërtetës, në kërkim të së bukurës, në kërkim të paqes që vjen prej Perëndis. Dhe të gjithë vijnë dhe gjinë paqen dhe qëndësinë shpirtërore në kish, duke u lutur, duke kërkuar vazhdimisht bekimin e Perëndis, duke kërkuar mrekulli vazhdimisht nga Perëndia, që të ndërhyjë në jetën e tyre dhe të zbukurojë apo të bekojë familjet e tyre, jetët e tyre, punërat e tyre e kështu me radhë. Ju thatë që vijnë të gjitha moshat, moshat e reja, shtresa e moshës së tretë e tjerë e tjerë, por në rastin konkret që ne flasim, a mund të bëjmë një ndarje, a mund të kemi një statistikë se kush beson më shumë, gratë apo burrat, djemtë apo vajzat, të rinj apo të moshuar? Ka një lloj trendi, faktikisht për hirë së vërtetës, që në përqindje më të lartë janë gjinia femërore që beson tek Zoti. Femra, duke qenë më e brisht, më delikate nga natyra, është e prirur shumë më shpejt se sa burrat që ta kërkojë Zotin dhe ta gjejë atë. Dhe do të citoj Shën Guzmajin e bekuar që thoshte që një grua e mirë është më e mirë se 10 burra bashkë. Pra kur grua e beson tek Perëndia, mbush shpirtin e saj me virtyte, ajo është një thesar i jashtëzakonshëm, një edukatore e shkëlqyer, një prurëse e paqes në familje, e shpresës së sepse pikërisht nga besimi buron të gjitha virtytet, shpresa, besimi, durimi e të gjitha virtytet e tjera. Dhe pikërisht për shumë të parat që morën ngjalljen, lajmin e ngjalljes së shpëtimtarit, ishin gratë mirëprurëse të cilat vajtën tek varrit, i bonin ato shërbesat fetare që nuk ja bën dot të premten sepse ishte vonë edhe fillon të kreshmja e Pashkës, të dielën në mëngjes, rendën me nxitim në varr, që t'i bënin pra ta lanin trupin, ta lynin me vajnë aromatik me miro, ta mbështillin me pëlhura të pastra dhe aroma kështu, dhe kur arritën tek varri, varrin e gjetën bosh. Dhe ëngjit që qëndronin mbi gurin e varrit than, pse e kërkoni të gjallë të vdekur, ky Jezu që ishte varrosur këtu nuk është më parë gjallë. Pra shkoni dhe lajmëroni dhe nxënësit e tjerë dhe Pjetrën, i cili kishte bërë mohimin, mos ta rrim pra disa ditë më parë, nga frika se mos ta arrestonin, kishte mohuar 3 herë që nuk e njihte Jezu Krishtin. Kështu pra të parat që morën lajmin e gëzueshëm ishin gratë miropruese që quhen nga kisha, ishin Saloma, ishin Maria Magdalena, Maria e Kleopajt, Marta dhe gratë të tjera që e kishin shoqëruar Jezu Krishtin që nga Galilea dhe i qëndronin pra dhe i shërbenin si gratë të devotshme dhe të përkushtuara tek Perëndia. Po tek të rinjt, si është ky besim? Nëse ju thatë më sipër se kryesisht dominojnë gratë, ato që e kanë besimin e më të madh, po tek të rinjt si është besimi? Të rinjt kanë prirje, dëshira për të besuar, sepse thash rinia është gjithmonë më idealiste, kërkon gjithmonë perfekten, kërkon të përsosur, kërkon është në kërkim të vazhdueshëm të vërtetës. Dhe kanë trendin, e kanë prirjen për t'u afruar me kishën me besimin. Por kanë dhe luhatje, sepse janë të paqëndrueshëm emocionalisht. Pra herë afrohen, herë largohen, derisa përfundimisht ta gjejnë atë të vërtetë, derisa të konsolidohen në besimin e tyre. Por edhe tek rinia do të cilësoja që janë vajzat ato që e kërkojnë pak më shumë se sa djemë të e kërkojnë Zotin dhe vërtet edhe e gjenë dhe janë besimtare të përkushtuara, të përkryer. Dhe të nesër pas e kur kryojnë ato familjet e bekuara, dhe mund janë nëna shëmbullore, janë nëna të përkushtuara, bashorte shumë të mira, e kështu me radhë. Edhe pse ndoshta jo 100% ose vjen re ndryshime thelbësore në besim edhe në kishën ortodokse apo ardhjen në shtëpinë e Zotit, a mund të themi atë se periudha e komunizmit mund të ketë dëmtuar në një farë forme e besimin në vendin tonë, besimin fetar në Shqipëri? Pa tjetër që ka dëmtuar. Ne duhet jemi realistë se ta shikojmë këtë fakt ashtu si është, sepse bëhet fjalë për një gjeneratë të tërë. Po të shikojmë faktet, nga viti 67 që u mbyll deri në 91-shin, bëhet fjalë për 24 vjet, pra një gjeneratë, një brez i tërë që lindi pa besim tek Perëndia. Jo vetëm që nuk lindi me besim tek Perëndia, po u dhunua ideologjikisht, psikologjikisht. Dhe tani ky brez e ka pak të vështirë ta gjejë vetveten, ta gjejë prapë rrugën e besimit, të gjejë ato konfidencën e vet të humbur tek Zoti. Por unë shikoj që koha punon gjithmonë për besimin, punon për Zotin, sepse çdo lloj përpjekje e njeriu, siç u përpoqën kohën e komunizmit,
që të gjejnë lumturin dhe ndërtojnë parajsën mbi tokë, por pa Perëndin, dështoi pra çdo lloj përpjekje apo ideologji njerëzore që kërkoi ta gjejë lumturin pa Perëndin është destinuar që të dështohet humbas. Prandaj shikoi që njerëzit në ato përpjekjet e tyre të përditshme, në kërkimin e tyre të vazhdueshëm për transcendenten, gjithmonë e gjejnë. Në fund fare të udhëtimit të tyre e gjejnë besimin e tyre tek Perëndia. Tani atë me dëmet që ka shkaktuar komunizmi për dekada, për më shumë se dy dekada të themi, me problemet cilat mund të lidhen për shkak zhvillimeve moderne edhe teknologjike. Të gjitha këto faktor mund të çojnë që ne të rrisim fëmijë me besim tek Zoti? A është sfidë më vete besimi në raport me gjitha rrethanat e tjera? Koha kur ne jetojmë, kjo epoka e postmodernizmit, le të themi, ku teknologjia ka marrë, le të themi, trendin e madh dhe le të themi po krijohet një lloj zoti në si them virtual, ku ti shtyp një buton dhe ti jep gjithçka, ti përgjigje për gjithçka, inteligjenca artificiale kështu me radhë. Por duhet kuptuar i diçka që njeriu është një qenie psikosomatike. Është një qenie shumë komplekse. Në qoftë se nuk ruhet një ekuilibër i përhershëm midis asaj shpirtërores dhe materiales fizikes, njeriu ka rrezik që të humbas. Edhe kam lexuar një shprehje shumë të bukur të Einstein, kur i cili ka cituar, kur të arrit dita që teknologjia do ta superojë njeriu, bota do të mbushet me çmendur. Dhe urojmë dhe shpresojmë që mos të realizohet kjo, që teknologjia të arrijë ta çmendë deri në atë pikë njeriu ta posejdoj, ta kontrolloj jetën e njeriu, por të jetë njeriu ai që ta kontrolloj teknologjinë dhe ta vërë atë në shërbim të nevojave të tij. Por kjo kërkon një sfidë, është një sfidë dhe kërkon bashkëpunimin edhe të prindërve, jo vetëm të fëmijëve, që të kuptojnë që jeta ka disa prioritete. Dhe dy janë prioritetet kryesore të njëriut në jetë. E para është hyjnorja, e shenjta, me cilën duhet kenë vazhdimisht një raport konstant të vazhdueshëm. E dyta është familja, e shenjta. Të dyja këto në brezin ton po goditen vazhdimisht. Dhe unë i këshilloj, duke shfrytzuar rastin nga media publike, nga rrjetet televizioni shqiptar, të jap një mesazh për gjithë popullin ton, që të qëndrojnë, të bëjnë një rezistencë permanente të qëndrueshme dhe cilësore kundra çdo lloj tendence që është për largimin e njeriu nga Perëndia dhe për largimin e njeriu dhe dëmtimin e imazhit të familjes që për besimin tonë krishter është e shenjtë, e pacënueshme, e paprekshme dhe është familja, kjo familje e shenjtë që prodhon njerëzit e virtytshëm të të ardhmes, të nesër, liderat e ardhshëm, prindit e ardhshëm, shkencëtarët e ardhshëm, mendit brillante që do të qeverisin këtë vend në vitet që vijnë. Atë, edhe një detaj të fundit të riteve që ndiqen për të dielën e Pashkës, e premtja në fakt më e kaluar ka treguar pikërisht shërbesën që i bëhet edhe daljen e epitafit, ose të ndryshe e premtja e madhe, më pas cilat janë ritet që ndiqen? E premtja mbaron me shërbesën e epitafit, kur neve qojmë tani më trupin pa jetë të Krishtit, qojmë në varë, dhe këtu mbaron, le them, kremtimi, pastaj sot ishte e shtuna e madhe, ku ne përkujtojmë zbritjen e Isu Krishtit në hadh, pra në botën e vdekurve, dhe të dielën, të shtunën në darkë duke gdhirë e diela, fillon, si themi, kremtimi madh i fesës së Pashkës, pra ngjalljes së Isu Krishtit të shpëtimtarit tonë. Besimtarët janë përgatitur, kanë bajtur në kreshëm gjatë gjithë saj kohë, vinë një orë përpara, vinë që në orë 11, fillojnë dëgjojnë ato himnet e kishës, në 12 pa inçerek, episkopi dhe priftrinët edhe besimtarët, mbasi kanë ndezur lambadhën nga kandili i pashuar, dëgjojnë thirrjen erni merri dritë nga drita që s'perëndon, me qirin ndezur dalin jashtë dhe dëgjojnë lajmin e mirë, lajmin e gëzueshëm të ngjalljes së shpëtimtarit. Dhe pastaj, mbasi këndojmë Krishti u ngjall, çukisin vezët pra Krishti u ngjall, të gjithë si besimtar kthehemi përsëri në kishë për të celebruar meshën e shenjtë të ngjalljes së Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht, i cili konkludon pastaj me kungimin, me trupin dhe gjakun e Krisht të gjithë besimtarëve dhe pjesëmarrësve në liturgjinë hynore. Pastaj kthehemi në shtëpitë tona
ku tryezat janë të shtruara me bollok dhe ne ham, gëzojmë, pim e dëfrejmë, sepse ne kremtojmë ngjallin e shpëtimtarit. Edhe një detaj të fundit, atë dhe e mbyllim bisedën së bashku. Veza e kuqe, ka një simbolik specifike? Pa tjetër. Atëherë, nga tradita, na vjen ky informacion, që një nga gratë miropruse, i quhet Maria Magdalena, shkon dhe bën një apel për para Cezarit për një padrejtësi që ajo quajti kryqëzimin e Krishtit. Dhe mbasi bëri një apelim, si ishte drejta romake asaj kohe, u pranua dhe u paraqit para Cezarit, dhe i tha, o Cezar, unë jam një shtetas e juaja, vi nga Palestina, dhe ka marrë të apeloj për një vendim të padrejt që është bërë nën komandën e Pontit Pilat, guvernatorit romak që juve komandoni. Më thuaj çfarë ka ndodhur dhe e thot historinë e Isu Krishtit, virtytet e tij, shenjtërinë e tij, se si pastaj nga ligësia e judejve dhe nga hipokrizia, le të themi deri diku, e Pilatit, i cili kishte në dorë ta lishonte Krishtin, por ai gjykoi që t'i binte turmave dhe për t'i bërë qefin turmave kryqëzoi padrejtisht atë njeri të drejtë, pra Isu Krishtin, birin e Perëndisë. Dhe por thot, sipas shkrimeve të profetëve dhe të parave të fesë judaike, thot, ditën e tretë thot Perëndia e ngjalli prej së vdekurish. Atëre perandori Cezar Tiberi, që ishte perandori i Romës i asaj kohe, i tha, për këto që më the, të jap të drejt, a i që ka bërë këtë krim, do të dënohet, pra Ponci Pilat u dënua, u arrestua dhe u dënua si pas ligjëve të pushtetit të Romës asaj kohe. Ndërsa për këto që më thuaj që Krishti është ngjallë për së vdekurish, këto nuk mund të besoj, dhe ndërkohë që Maria Magdalena mbante një kosh me vezë, sepse gjithmonë kur paraqitë para mbretit duhet dhuronte dhurata patjetër, nuk mund vinte pa asnjë dhuratë, dhe mbante një kosh me vezë në dorë dhe i tha, saç mund bëhen të kuqe ato vezët tua të bardha që mban në dorë, ti tha, aq mund besoj edhe unë që Krishti është ngjallë për së vdekurish. Dhe atëherë Maria Magdalena ul në gjuhë, u lut Perëndis dhe i tha, o Zot, jep vetë dëshminë tënde të ngjallës sate dhe për çudi thot kanistra me vezë të bardha u bë me vezë të kuqe dhe atëherë ajo bërtiti dhe i tha, o mbretha, ti e pe veta Krishti vërtet u ngjall. Kjo është dëshminja që tregohet nga tradita për historinë e vezë të kuqe, dhe kjo është arsye pse ne i lymë të kuqe, por ka një simbolik tjetër që rrumbullaksia e vezë tregon botën, Krishtin që gjaku i Krishtit që u derdh për shlyer mëkatin e botës, dhe në momentin kur themi Krishti u ngjall dhe çukasin vezën, ashtu siç zogu thotë e çukit lëvorën e vezë dhe del jashtë, kështu dhe Krishti thot hapi portat e varrit dhe vdekjes dhe u ngjall prej së vdekurish. Kjo është simbolika dhe pra ne themi Krishti u ngjall gjithmonë dhe merr përgjigjen vërtet u ngjall kur çukasin vezët me njëri tjetrin. Ati Lia Mazniku ishte kënaqësi të kisha në studio. Faleminderit dhe gëzuar një herë. Kënaqësi edhe për mua, gëzuar për shumë vjet.